رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله عيار الصلاة Njerëzit fatkeqësisht nga njëra din të jetojnë në trillime, din të jetojnë në ëndra të ndryshme që fatkeqësisht nuk kanë të bëjnë me realitetin. Dhe nga njëra gabimet e tyre munduhen të imbulojnë me disa arsye që në shumicën e rasteve, arsye din të jenë edhe më të këqija, edhe më të shëmtuara, se vetë vepra që munduhen të arsyetohen për te. Në këtë rast, braktisja namazit, një nga mëkatet e mëdha të shëmtuara, fatkeqësisht, Shumica njerëzve mundohen që ta kompenzojnë këtë vepër, mundohen që ta kompenzojnë këtë adhurim të madhë, mundohen që ta arsyetohen për mos falen dhe mos kryrin e këti adhurimit të madhë me një fjalë që ndëgjojmë qarkullon shpesh herë në gjuhët dhe në mesin e njerëzve duke thënë, unë e kam zemrën e pastër. Kjo zemrë që Zotin e ka falë, që kërkohet të kemi të pastër, të kemi të dlirë, të kemi të shëndosh, që me te udhtojmë për tek Allahu Gjellë Gjellalhu dhe me këtë zemër I dalim Allahut për para nesër. Kjo zemër nuk pastruat me fjalë, kjo zemër nuk pastruat me dëshirë, kjo zemër nuk pastruat me qefe dhe me ëndra, por pastruat me punë dhe me vepra, pastruat me ujin e shpalljes, pastruat me ujin e shpalljes, me fjalët e Allahut dhe fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nuk ka detergjent tjetër për këtë zemër. Nuk ka pastrim tjetër për këtë zemër, për rreth me fjalët e Allahut Azza wa Jalla. Hayya al-salā. Këto fjallë të Allahut, ku Zoti ka përmendur aty pastrimin e zemrës, dhe cila zemrë është e pastër, Allahu Gjellewala ka përmendur se namazi është ai që pastron zemrën. Andaj ai që nuk e falë namazin, me qëfar të drejtë dhe se ka zemrën e pastër, me qëfar e ka pastruar këtë zemrë, që kanë vërshuar mbi të mëkatet, e kanë vërshuar mbi të epshet, e kanë vërshuar mbi të egot, e cilësit e tjera të erta të njeriut, me qëfar e pastron tër këtë? Në qovë se nuk pastrohet me namaz, me qëfar atër pastrohet? Një zemër që nuk është ndërtuar mbi namazin, mbi lutën dhe Allahut Azza wa Jalla, një zemër që nuk din se si duhet për ullur Allahut të madhnuar, si ka mundësitet e pasrë. Andaj nuk duhet të jetojmë në këto ëndra, nuk duhet të jetojmë në këto mashtrime dhe manipulime që I abëjmë vetës tonë, por duhet të jemi të sinqerta të kuptojmë një gjë, se këtë zemër Allahu e ka krijuar, dhe rrëdhimish nga kjo këtë zemër nuk e pastron asgjë, përveç se ujit të shpallës që në erdhin nga Allahu të barek o talë. Ky uj është ai që na pastron këtë zemrë, përmendje e Allahu të pastron zemrën, këndimi I Koranit e pastron zemrën, sejdja dhe rukuja dhe lutja e vazhdueshme Allahu Gjellahu Ala, këto e pastrojnë zemrën. Dhe me këtë besimtari es dhe të Allahu Gjellahu Ala dhe shpreson të këtë zemrën e pastrën. Për ndryshe, gjdo pretendim tjetër për zemrë të pastrë, fatkeqësisht, është I kotë, është I thatë, është bashkë, është jo real dhe do t'i sjellë pasoja shumë negative. Personit që mbështetet në këtë pretendim të paqen, në këtë pretendim të pabazë, jo stabil, të thatë dhe do t'i sjellë gjithashtu edhe dëshpërime të mëdha ditën e gjykimit se kur të sheh se është mbështetur në diç që nuk është dashur të mbështetet. رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله